Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Të ndërtesa kuvendit të Kosovës në Prishtinë janë bërë nderimet e memoriali për të pagjeturit. Me këtë rast, presidentja e vendit Vjosa Osmani deklaroi se Serbia edhe sot vazhdon të fshi gjurmët e krimit, si pasaj nga antarësimi në Këshillin e Evropës do të përfitojnë të gjithë qytetarët, por më së shumti familjet të cilave i është mohuar drejtësia tash e 25 vjet. Ndërkaq Bajram Qirkini, përfaqësues i shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur, deklaroi se është stagnuar procesi gjetjes së personave të zhdukur. Është një dhimbje që ta shpon shpirtin, sepse për dallim nga shumë të tjerë që kanë humbur më të dashurit, familjet e të zhdukurve akoma nuk kanë ku ta vendosin një lule për të përkujtuar familjarët e tyre. Siç po e shohim edhe nga shoqatat e familjarëve të të zhdukurve me dhunë që janë sot me ne, një numër i madh i tyre janë fëmijë të vegjël. Edhe sot Serbia vazhdon të fle mbi varreza masive. Edhe sot Serbia vazhdon që të bëj krim të dyfisht, sepse një herë krejo krimin dhe pastaj bëri çmos që ta fsheh atë, duke i fshehur gjurmët e krimit edhe 25 vite pas. Çka duhet të thom se ne familjarët kem të drejtë dhe kush kem të drejtë? Kem të drejtë të kritikojmë dhe të kërkojmë edhe ato ndoshta e pa mundshme Republika e Kosovës të zbaton, kur nuk e përkrohen shtetet edhe sot i pot shumë ambasador këtu, ku unë këm posë takim e ta se Brukseli me vendimet e veta të thonën se duhet të jetë prioritet humanitar personat pagjetun e ka stagnu komplet procesin e personave të pagjetun. Kompleksin memorial në Mej të Gjakovës janë bërë homazhe në nderim të 376 civilëve të vrarë, ku u tha se masakra e Mejës është një nga kapitujt më të rënd në Kosovë, andaj nuk do të reshtet së kërkuari drejtësi. Meja është testament i kësaj dhimbje të vazhdueshme në çdo shtëpi të Kosovës. Lëndina e pikëllimit është vendi i së vërtetësonë, shtrëfimi i trisht për 376 fate njerëzore. Është Srebrenica e Kosovës. Ky vend është edhe thirrja jonë më e fuqishme për drejtësi. Sot Kosova po shënon ditën e personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës, në kujtim të tyre, masakrës në Mej dhe gjithë personave të zhdukur dhunshëm gjatë luftës. Në historinë e luftës Kosovës, masakra e kryer në Mej dhe Korenicë me 27 prill 1999 është më e madhe. Atë ditë në këto fshatrat Gjakovës u vranë 376 civil shqiptarë shpar matosur dhe pafajshë. Në mesin e tyre edhe 11 mëzënës e 20 arsimtarë. U vranë shqiptarët padalim moshe, gjinie, preardhje, afeje. Këtu i kemi bashkë varët e muslimanëve të katolikëve të vrarë vetëm dhe vetëm pse ishin shqiptarë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka shprehur solidarizim me familjarët e personave të pagjetur. Në një postim të ambasadës në platformën X thuhet se pas më shumë se dy dekadash, familjeve ende u mungojnë përgjigjet dhe përfundim i ngjarjes për të dashurit e tyre. Ata kanë bërë thirrje që të ketë prioritet gjetja e eshtrave të të zhdukurve. Edhe ambasadori gjerman Jon Rohde ka thënë se ndjen keqardhje për mungesën e progresit tash e 3 vjet për shkak të blokadës politike. Si pas ti 25 vjet pas përfundimit të luftës në Kosovë, ka ende nevoj për veprim dhe shumë fate mbetën të panjohura. Me familjarët e të zhdukurve janë solidarizuar edhe Eulex dhe OSB-i në Kosovë, ku kanë kërkuar të zbardhët fati të zhdukurve dhe që kur mos të harohen. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës ka rikujtuar se ende janë edhe mbi 1600 të zhdukur në Kosovë nga regjimi gjenocidal i Serbisë në luftën e fundit. Në një postim në platformën X të Ministrisë së Punëve të Jashtme thuhet se në ditën kombëtare të të zhdukurve Kosova kërkon në mënyrë aktive drejtësi për krimet e luftës, megjithatë Serbia vazhdon të mbrojë ata që janë përgjegjës, duke mohuar drejtësinë edhe sot e kësaj dite. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka kujtuar masakrën e Mejës. Ai ka shkruar në rrjetin social Facebook se Meja është e vërteta e Serbisë e luftës së Kosovës.
Si pas ti gjenocidi orkestruar i shteti sërb në Kosovë vjen në shfaqet në mënyrën e ti më barbare në mej të Gjakovës më 27 prill të vitit 1999, duke lën pas vetës 376 personat të masakruar të gjithë civil e të pafajshëm. 36 djem ishin në moshën 18 vjeç. Trupat e 13 viktimave ende nuk janë gjetur. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka kujtuar këtë masakër. Sipas kësaj partie, ditët si kjo e sotmja, përveç që janë ditë për kujtimi, janë edhe mision në përpjekjet e përditshme për të mësuar për fatin e tyre, por edhe për të vënë në vend drejtësinë në këtë çështje. Sipas EDK-s, vendi ynë për të cilin dhanë jetën burra, gra, pleqë, fëmijë, nuk mund të gjejë qetësi pa ditur për fatin e tyre. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për Deutsche Welle ka thënë se është optimist që Kosova do të kalojë me sukses edhe fazën finale të antarësimit në Këshillin e Evropës. Sa i përket kërkesës së vendeve të BE-s që Kosova të themelojë asociacionin dhe për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit që ka pasur kritika për qeverisjen në Kosovë, Kurti ka deklaruar se kushtetuta ofron të drejta të gjëra për pakicat e në veçanti për atë sërbe. A i thot se nuk e mohojnë para ardhësit e tyre kam bërë një marveshje për asociacionin, por gjithçka si pas ti duhet të jetë në përputje me lishmërin. Sa i përket raportit Amerikan, kryeministri tha se si pas rënditjes së organizatave prestigjoze ndërkombëtare është bërë progres. Ish presidenti Slovenis Borut Pahor po përgaditet për të pasuar Miroslav Lajçakun në postin e emisarit të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. Në llogarinë e tij në platformën X thuhet se ish presidenti Pahor është duke përgatitur një draft korniz për vazhdimin e dialogut, por ai dëshiron që së pari të koordinohet me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell dhe me shtetet anëtare të BE-s, në veçanti me shtetet e Quintit. Ndryshe Lajçak në gusht përfundon mandatin 4-vjeçar. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden tha se do të ishte i lumtur të përballoj me Donald Trump në një debat përpara zgjedhjeve presidenciale të nëntorit. Presidenti Amerikan Joe Biden po i përgjigje një pyetje gjatë një interviste një orëshe ku me sjera shta jam i lumtur të debatoj me Trump. Tradicionalisht debatet presidenciale të vitit zgjedhor janë organizuar nga një komision jo partizan dhe janë planifikuar në vjesht. Në turin e kaluar, komisioni njëftoj tre vendet e debatit presidencial 2024 në universitetet në Texas, Utah dhe Virginia me datat e përcaktuara për shtator dhe tetor. Biden nuk ishte angazhuar në ato debate për para fjalëve të tij të premten, duke thënë në mars se gatishmëria e tij për të dalë në një skenë me Trump varet nga sjellja e tij. Në javët e fundit, Trump dhe përfaqësuesit e tij të fushatës i kishin bërë presion Bidenit që të debatonte më herët dhe më shpesh se sa ato të planifikuara nga komisioni i debatit. Në një tubim në Pensilvani, Trump u shfaq në skenë pra një foltore e të zbrazët, duke shfaqur një pankartë që thoshte në çdo kohë, kurdo, kudo. Komiteti Kombëtar Republikan tërhoqi përfshirjen e tij në komisionin e debatit në prill të vitit 2022, duke gritur dyshime nëse kandidati republikan do të merrte pjesë në zgjedhjet 2024. Ish-presidenti nuk pranoi të paraqitej në asnjë nga pesë debatet kryesore të partisë së tij këtë cikël zgjedhor, të mbajtura midis gushtit dhe janarit, duke treguar epërsinë e tij në votime si dëshmi se votuesit republikanë mbështetën qartë fushatën e tij dhe se debatet nuk ishin të nevojshme. Ai vazhdoi të fitojë të gjitha garat për nominim republikan për veçnjerit dhe u bë kandidati i supozuar i partisë deri në mars. Biden dhe Trump debatuan dy herë gjatë fushatës presidenciale 2020. Dy kandidatet e partive kryesore kanë debatuar të paktën një herë në çdo vit zgjedhjesh presidenciale që nga viti 1976. Pentagoni thot se do ta përshpejtojë dërgimin e raketave të mbrojtjes ajrore Patriot dhe municionet e artillerisë në Ukrainë si pjesë e paketës së re të ndihmës ushtarake, ka thënë sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përdorin 6 miliard dollar për dërgimin e raketave të mbrojtjes ajrore Patriot në Ukrainë, zbuloi të premten sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin. Megjithatë, sistemet Patriot për lëshimin e raketave nuk do të dërgohen. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se Patriotët duheshin urgjentisht për të përballur me një kërcënim ajror rus në rritje. Një burim konfirmoi për BBC se 6 miliard dollar ishin pjesë në një paketë ndihme prej 60 miliard dollarësh të nënshkruar në ligj nga presidenti i SBA Joe Biden të mërkurën, e cila përfshin gjithashtu 1 miliard dollar ndihmë të mënjeshme.
Austin tha në një konferencë për media se SBA-ja po angazhoi për paketën e saj më të madhe të ndihmës për sigurinë deri më tani dhe do të lëviste menjëherë për të dërguar furnizimet atje. Ai shtoi se ishte i bindur se më shumë sisteme raketore do të vijeshin në dispozicion së shpejti për Kievin. Bisedimet ishin në vazhdim me partnerët evropian, tha ai, për të ofruar mjete shtesë. Fjalët e sekretarit të mbrojtjes erdhën pasi Ukraina paralajmëroi të premten se Rusia po shtonte sulmet në hekurudhat e saj përpara një ofenzive të re. Një Burim Ukrainas ka thënë për agjencinë e lajmeve AFP se Moska dëshiron të dëmtonte infrastrukturën hekurudhore të Ukrainës për të paralizuar dërgesat dhe lëvizjen e ngarkesave ushtarake. Ukraina tha se Rusia kishte kryer një sulm tjetër masiv ajror të premtën brëma. Autoritetet në Harkiv tha se një person ishte vrarë dhe në një spital ishte dëmtuar. Objektet e energjisë në tri rajone u sulmuan, tha ministri Ukrainas i energjisë. Dërsa për te kufirit, një sulm Ukrainas me dron në një rafineri nafte në rajonin rus të Krasnodar duket se ka shkaktuar një shpërthim të madh. Megjithatë, autoritetet lokale mohuan dëme të konsiderueshme. Autoritetet tha se kishin rrëzuar rreth 68 dron Ukrainas mbi Rusi. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.